operatori blerjeve të përshëndruara është shprehur mjaft i shqetësuar se institucionet publike po caktojnë vlera të ulta limit për tenderat, duke bërë që të dështojnë shumë procedura prokurimi. Përmes një shkresë zyrtare, Agjencia në varësi të Blendi Gonxhjes thekson se autoritetet kontraktore shpesh u referohen kontratave të mëparshme për të caktuar fondin limit të tenderave, duke çuar në çmime të ulta dhe mungesën e interesit të bizneseve për të garuar. Nga një analizë që ka bërë OBP mbi procedurat që zhvillon ky institucion për autoritetet kontraktore, përfituese ka rezultuar se prologaritja e vlerës së parashikuar të prokurimit në shumë raste bazohet vetëm te alternativa e kontratave të mëparshme, duke sjell anullimin e procedurave të prokurimit pasi vlera e prologaritur nuk është një vlerë koherente për tregun, thot OBP në një shkresë zyrtare drejtuar autoriteteve kontraktore. Për këtë qëllim, OBP ka bërë thirrje institucioneve publike që të referohen edhe metodave të tjera që parashikon ligji i prokurimit publik për përcaktimin e fondit limit, siç janë çmimet e votuara në instat, studimet e tregut, apo edhe çmimet ndërkombëtare të shpallura publikisht.